Kurani është shërim për zemrat e besimtarve. Allahu lëcuar ka thënë në Kuran, Ja, juhën nasë, qëtë gjë, e të kumë më vajidha, të me rabbiku, o njerës, ju ka ardhur, këshil nga zotë juaj, dhe shërim për çka gjendet në gjokse. Në shërim për dyshimet, shërim për streser, shqetsimet, piklimet, cilat janë të shumëta, ëh dha shumë janë njerëzit të cilët vuan nga stres, shqetësimet, Kurani ka ndikim të çuditshëm në shërimin e zemrës nga probleme të tilla, është shërim edhe për smundjet shpirtërore, siç është magjia, është prekja, ëh është mësyshi, por është shërim edhe për smundjet fizike, edhe për smundjet biologjike për të cilave vuajnë njerëzit. Allahu subhanahu wa ta'ala ka thënë në Kur'an "Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifa" ne thot shpalljen e bëm shërim. Leximi i Kur'anit është shërim, në përmjet leximit Kur'anit njeriu pra shërohet nga smundjet. Në një ajet tjetër Allahu lartuar ka thënë "Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa" thuaj Kur'ani për besimtarët është shërim uh, dhe është udhëzim.